Janë me mira kilometrat e rrugëve të shtruara ndër vite nga qeveria, por cilësia e tyre ka lënë shumë për të dëshiruar në shumë raste. Ndaj ka ardhur koha për më shumë cilësi dhe më pak sasi. Është ky thelbi I marrëveshjes së nënshkruar mes shoqatës së ndërtuesve dhe Ministrisë së Infrastrukturës, marrëveshje e cila në thelb parashikon nisjen e një etape të re bashkëpunimi mes palëve në interes të publikut. Duke patur standarde në projektim, duke patur filtr për miratimin e këtij projekti, duke patur standarde në zbatim, atëherë ai zotëria që ndoshta do dojë ta fitojë një herë me 40% të veprës, nëse duhet realizojë standarde. Dhe po të realizojë standarde në zbatim, atëherë s'ka ku të vejë, është I bllokuar. Por që kjo situatë të konkretizohet, duhet të miratohen njësë rregullash dhe të saktësohen procedurat për të krijuar konkurrencën e nevojshme në treg. Ka shumë rëndësi që të gjithë firmat të mendojnë një lloj dhe kontrolli të jetë një lloj dhe cilësia e realizimit të veprave publike të jetë sa më e mirë. Paralelisht me këtë situatë, e nevojshme është edhe rishikimi I ligjit të prokurimeve, që për ndërtuesit nuk duhet të vlerësohet oferta fituese, ajo me vlerën më të ulët. Formula e zgjedhjes së fituesit, me cilën neve nuk jemi dakord, mbasi kjo lejon që të fitohen ato tenderat me vlerë fare të ulët dhe që sjell gjithë problemet e tjera, dhe e dyta, tek kërkesat ose rekuzitat që thuhet përgjithsinë në aspektin teknik, kërkesat që vijnë për objekte të ndryshme nga njësitë prokuruese. Ne kërkojmë këtu të ketë një standardizim të plotë. Prokurimet publike janë sot një nga problemet që shqetëson komunitetin e biznesit, pasi në shumë raste fituesit janë të paracaktuar dhe kjo vjen si pasojë edhe e boshllëqeve ligjore që interpretohen nga drejtuesit e administratës. Ndaj përcaktimi I qartë I rregullave dhe ligjeve është një hap I domosdoshëm që duhet të ndërmerret.